rezultat i diturisë është vepra. Qështja e tetë, dhënje e diturisë në veprim, ndikon më tepër në davet se sa fjalla pa vepër, sepse si që kemi caktuar më lartë, për këtë të regon fjalla Allahot për shuaibin. Unë nuk dëshiroj të bëj atë që ju andaloj juve. Hud 88 të, të, të Malik i bëndinari, është transmetuar të këtë thënë. Nëse dietari nuk vepron, atëherë këshilla i tij do të rëshqas nga zemra, ashtu siç rëshqet pika kur bie mbi gur. Nga Memuni është transmetuar të këtë thënë. Më tepër kemi nevojë që të na këshilloj dikush me vepra se sa me fjalë. Transmeton hadithin me librin El Iktidau faqen 97, sepse ai i cili vepron dhe është i përkushtuar me veprë, përkushtimi i ti, tij janë davet dhe njëkohësisht bëhen shembull i mirë për njerëzit dhe realisht bëhet imam. Allah o thot, dhe bëna shembul për të mirët, për kanë 73. Njëriu nuk mund të jetë shembul për të mirë, përveç se, nëse te ka i, ngrumullohen cilësit e mira. Ndërsa, nëse a i zjerohet në diturit dhe nuk vepron me të, atër a i vetë nuk ka dobi prej saj, as të tjertë nuk do të kenë dobi nga dituria e ti. Po e përmend edhe një rast prekës. Njëherë vizitova një të moshuar në gjami në të cilën fali. A ishte i badet që i madhë, dhe që të shumë në gjami. A ty priste namaz pas namazi. Unë përshëndeta me selam, bisedove me të dhe i thash, mashallah. Në lagjën duaj ka një numër të konsidurojshme në zëndës të dijes. A i tha, në lagjën tonë, dhe përseriste disa herë në shenjën më spajtimi. Në lagjën tonë, më pyeti, i thash, po, a i maktheu o birim, a i që nuk kujdeset për faljen e namazit me gjemat, nuk është në zënë si dies. Për këtë në disa raste, disa njerës të lojnë në studime e shkencët të ndryshme, por mungojnë në një namaz me gjemat e në veçantinë në namazin e sabahut. Dhe nëse neglizhohet, ky farz, i cili është shtylla më e madhe e Islamit pas shahadetit, dhe për të cilin më së pari do të pyetemi në ditën e gjykimit, atëherë ku janë gjurmët e kësaj diturie? Ndërsa sahabët, si që është trasmetuar nga Ibn Umeri, thoshin, nëse dikush mungon të në namazin e sabahut të dhe tjacis, ne fillonin të dyshonin për ta. Kurse në adith është trasmetuar, namazi më i rënd për munafikët është namazi sabahu të dhe jacis. Kurse në kohën ton, kohën kur njerëzit që ndrojnë natën gjatë, është shumë duke neglizhuar namazin e sabahut. Ndo është të karaste kur dikush e kalon natën me debat shkencor rreth çështjeve apo temave, pastaj fle pa e falur namazin e sabat. Edhe sikur ti kishte ikur namazin e sabat për shkak të leximit Kuranit, prap do të ishte haram për të, edhe do të bënte mëkat. Në këtë kohë, është duke ju ikur njerëzve namazi më i vlefshëm, nga se është transmetuar nga pejgamberi alayhis salam të ketë thënë. Namazi më i vlefshëm tek Allahu është namazi i sabat me xhamat në ditën e xumah. Dhe pikërisht namazi i me xhamat në ditën e xumah u më së tepërmi në këtë kohë. Për këtë e din më së miri imamët e xhamive, sepse dita e xumës është dita pushimit në shumicën e shteteve arabe, në të cilën njerëzit qëndrojnë natën gjatë, pastaj flejnë dhona dhe u ikën ky Ndërsa më i miri ndër këta njerëz vjen me përtaci dhe i vonuar. Vjen i lodhur, i rënduar nga gjumi dhe nuk mund të falet si duhet. Dhe nëse e ka të ditur se imami i saj xhamie e lexon surën sejde dhe insa në ditën e gjuma, si që është sunet të ledzojnë këto sure në namazin sabaut në ditën e gjuma, atër nuk shko në gjami deri në fund të rekatit të dytë. Kumbe të në e dituris, nëse kjo ka të bëj me farzin për të cilin mësë pari do të pytet njeriu në ditën e gjukimit, nëse është neglijent në këte i badet, në i badetet e tjera do tjetë edhe më neglijent.